Serviset sa të rezikuar jemi si pasoj reshjeve të shumta të shiut, pasojat ne deri më tani i kemi parë çfarë ka ndodhur në Vlorë dhe në Durrës. Megjithatë, çfarë pritet deri më datë 11, unë i referohem gjithmonë njoftimit që është bërë më herët nga i gjemi. Djamila, të përshëndes. Aida, përshëndetje, siç edhe përmenda, këtu jemi pranë i GEOM-ut ose Institutit të Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit. Pranoj është Anira Gjoni, inxhiniere pranë këtij instituti, ku ne do të bëjmë një intervistë në lidhje me situatën e parashikuar që u parashikua ditën e djeshme dhe pas po vijon ditën e sot me kupritë të vijoj dhe ditët e ardhshme, pra ditët në vijim në lidhje, kur është parashikuar një përvytje. Sot, siç edhe u përmend, ka pas problematika në qytetin e Vlorës, në qytetin e Gjirokastrës, por gjithashtu dhe në qytetin e Durrësit. Anira, përshëndetje, falenderoj për këtë intervist. Siç ju e keni paralajmëruar në lidhje me përmbytje të cilat do të vijojnë gjatë datës 6 deri në 11 janar. Si po vijon intensiteti reshjeve dhe gjatë ditët në vijim, cilat do jenë ato data apo ato ditë ku pritet reshje të dendura shiu dhe cilat janë ato zonat të cilat do kenë probleme serioze? Atëherë, përshëndetje, ju faleminderit. Siç ne e kishim lajmëruar në buletinin e rreziqeve natyrore ditën e djeshme, kemi një situatë që presim të ndodhë përmbytje dhe sipas llogaritjeve të IGEOM gjatë këtyre datave, në ditët në vazhdim pra priten reshje shumë intensive në të gjithë territorin e vendit. Lumenjt më problematik është Drini dhe Buna dhe Liqeni i Shkodrës, të cilat presim që të arrijnë prurjet maksimale në datën 12 janar, ndërsa lumenjt e tjerë si Mati, Ishmi, Erzeni dhe Shkumbini pritet që të arrijnë prurjet maksimale në datat 8 dhe 9 janar. Lumenjt Seman dhe Vjosa parashikohen të rrezikshëm, por me probleme më të vogla lokale. Dhe shkalla e rrezikut të këtyre përmbytjeve vjen edhe për shkak të temperaturave, të cilat për muajin janar nuk janë të ulta, dhe kjo sjell edhe shkrirjen e dëborës dhe rrit nivelin e lumenjve. Gjithashtu për zonat urbane mund të themi që do kemi rëshqitje të dherave dhe gjithashtu përmbytje urbane në të gjitha qarqet e vendit. Për çdo informacion më të detajuar në lidhje me situatën, ne do ta publikojmë në buletinin e rreziqeve natyrore, i cili publikohet çdo ditë në orën 12 dhe është i vlefshëm për 24 orët në vijim. Paralajmërimi i parë që ju bë ishte i ditës së djeshme. Si është situata sot? Nga ajo çfarë konstatuat dje, sot si u përballëm? Ngelimi në të njëjtat nivelet reshjeve, pra ashtu si çdje ne kishim thënë që shumica e qarqeve ishin me reshje, priteshin të ishin me reshje shumë intensive, ashtu do të vazhdojnë të jenë edhe sot, edhe deri, do me thënë sot në bazdite dhe deri nesër në orën 12, dhe kjo e shton në rrezikun e problematikës të përmbytjeve. Po, në lidhje me fundjavën, si do të vijoj fundjava dhe si do të jetë parashikimi për fundjavën, ku të gjithë ne jemi në pushim ose ka plane për fundjavën? Kjo fundjavë do vazhdoj me të njëjtin nivel reshjesh, edhe do me thënë derin në bas datës 12 nuk do ketë një qetsim të situatës, por gjithsesi detajeve, do me thënë detajet ngelen për çdo ditë që të përditësohen nga... Dhe parashikimi do tjetë pra çdo ditë, si kur se thonë ekspertët dhe ne po indjekim në këto momente, por situata nuk është forte, mirë pritet që të ketë reshjet shiut, si kur se ishte dhe njoftimi deri me datën 11.